e Komisionit Europian, e dashur Ursula, sot ne ju presim përsëri në Tiranë. Unë e kam humbur numërimin e herëve kur ju keni ardhur. Me siguri keni ardhur më shumë se të gjithë paraardhësit tuaj që nga fillimi i këtij shekulli. Dhe sot është një ditë shumë e veçantë dhe është një konferencë shtypi shumë e veçantë, sepse e di shumë mirë përpara se sa t'ju dëgjoj që sot ju nuk do ta përsërisni fjalinë me të cilën keni mbyllur të gjitha konferencat e mëparshme të shtypit. Ne duam të fillojmë me Shqipërinë negociatat për antarësim. Sot kjo fjali i përket historisë, sepse sot keni ardhur në Shqipëri pasi tani më Shqipëria është ulur në tryezën e negociatave për antarësim dhe ka hapur grup kapitullin e parë të themeloreve, duke hyrë në një fazë të re. Në fazën kur të vini përsëri, do duhet ta mbyllni konferencën e shtypit duke thënë ne duam antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne jemi shumë vendosur që t'ja dalim edhe në këtë, dhe siç ju e dini, skuadra jon e negociatave ka treguar në Bruksel që është në lartësinë e duhur për të përballur edhe me këtë sfidë të re. Ne e dim që është një sfidë që nuk shkon duke u bërë më e lehtë, shkon duke u bërë më e vështirë, sepse tani më bëhet fjalë për një sër detyrash dhe nuk po them sa janë, që të mos tronditet askush që nuk e di procesin në brendësinë e vet, po janë mira dhe janë detyra të cilat duhet të përkthehen në ligje, në akte në ligjore, por edhe në prova të zbatimit të tyre. Nga ana tjetër, është një vizitë e veçantë kjo edhe për faktin që sot, pas kësaj konference, ne së bashku do të përshëndesim studentët dhe pedagogët e Kolegjit të Europës në Tiranë. Nga ana tjetër, jam këtu bashkë me ju edhe për të konfirmuar dhe afirmuar të gjitha ato të cilat Shqipëria i ka demonstruar në këtë rrugë të përbashkët, në aspektin e të qëndruarit krah për krah me Bashkimin Evropian, e linjëzuar 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, e përfshirë pa kursim në të gjitha proceset dhe në të gjitha ato që janë vlera, po edhe sfida që na bashkojnë. Dhe e gjithë kjo qasje e Shqipërisë vetëm do të forcohet dhe do të konsolidohet në vijim, duke dëshmuar jo vetëm aftësi për realizimin e të gjitha detyrave që kanë të bëjnë me antarësimin,
por edhe qëndrueshmëri në aspektin e afirmimit të gjitha parimeve, vlerave që bashkojnë këtë komunitet vendesh dhe popujsh të Europës. Nuk dua të zgjatem më shumë, sepse e bindur që pas çeljes zyrtarisht të negociatave dhe në momentin kur fillon turi juaj në Ballkanin Perëndimor, ka shumë më tepër interes se çfarë do të thoni ju, se sa çfarë po të them unë. Por unë dua ta mbyll me një falenderim. Një falenderim shumë të ndjerë dhe shumë të posaçëm, sepse pa vendosmërinë tuaj, pa mbështetjen e pakushtyre të Komisionit Evropian, pa bashkëpunimin e përditshëm me misionin e Komisionit Evropian në Tiranë, pa ndërveprimin e vazhdueshëm me të gjitha ata në Bruksel që janë të lidhur me këtë punë, kjo ditë nuk do kishte ardhur. Ne e dim shumë mirë se sa shumë vështirësi është dashur, ka përcehen, dhe se sa vështirë ka qenë politikisht për ta kthyer edhe një herë Bashkimin Evropian me syt nga Ballkani Perëndimor, por jo thjesht për të përsëritur që një ditë ne do jemi bashkë, po dhe për të afruar atë ditë më shumë. Kështu që shumë faleminderit edhe në emër të gjithë atyre që kam privilegjin të përfaqësoj, të gjithë shqiptarëve, sepse ne shqiptarët jemi të ndarë në pothuajse çdo gjë. Ne shqiptarët jemi në gjendje të bëjmë debat edhe për ngjyrën e murit atje, edhe për orën sa është sot, madje në një moment caktuar pasionalisht mund bëjmë debat edhe për sa është data sot. Por ka një gjë për të cilën shqiptarët nuk kanë asnjë debat. Që vendi ynë, vendi i Shqipërisë është në Bashkimin Evropian, dhe që ardhmja e fëmijëve tanë duhet të ndërtohet në Bashkimin Evropian, dhe që nëse ka një mision të përbashkët kombëtar të gjithë shoqërisë, të gjitha partive politike, të gjitha forcave aktive në shoqëri, është që të kontribojnë që kjo gjë të ndodhë sa më shpejt. Pra, mirë se erdhët në vendin më pro-BE-s në Europë. Edhe brenda BE, edhe jashtë BE-s. Ky është vendi. Fanatikët e Bashkimit Evropian janë në Shqipëri. Dhe këtë nuk e them unë, e thot barometri Evropian. Thank you so much, Prime Minister, dear Eddie. I am very happy to be back here in Tirana, and I am very glad to see how much Albania has already achieved on its way to our union. And indeed, we finally opened accession negotiations, so I do not have to ask for this anymore. And now we opened the fundamentals cluster, and we are working on clusters. And Eddie, what a success, you just described it. It is the result of many, many years of hard work, but also dedication to the common goal. And you have shown both vision and patience, and this is paying off. And I would like to take the opportunity to also thank the teams behind it, who have been working day and night tirelessly, highly dedicated to reach that goal, and now go on to work for the big goal that we both want to achieve. Rest assured,
that enlargement will remain top priority in my next mandate too. We have now all the necessary tools and all the instruments that we need in place. So let's go to a good work. I want to highlight 3 points. My first point is on our growth plan for the Western Balkans. We discussed it last week at the Berlin summit. You know the approach. We open the door to specific sectors in the single market of the European Union for our Western Balkan partners' companies. In turn, our partners in the Western Balkans are implementing important reforms to have a level playing field, and these reforms are supported by us by additional European investments. It has now been a year since we started, and most Western Balkan countries have their reform agenda ready. So does Albania. And dear Eddie, you and your team, you've done a great job on this reform agenda. It's perfect. We can start now. We can work. And now we should be able also to start with the pre-financing of 64 million euros by the end of the year. The quality of the reform plan is good. Also, this goal is in view. And overall, Albania will receive more than 920 million euros under this growth plan. The plan will deliver very concrete results. For example, you are on a good track to become part of the single euro payment area as of next year, a long term. It means that the transfer of money between Albania and the European Union will be faster, more secure and free. So a big benefit for your citizens and your companies. The second initiative I wanted to mention is the investment plan for the Western Balkans. There we started 4 years ago and it's on track. In Albania, the plan has already mobilized 1.4 billion euros of investment with a very strong focus on the clean energy transition. Now, you know that the European Union has set the course towards climate neutrality by 2050. And it's important that our Western Balkan partners join us on this journey, but this will certainly be not a challenge for Albania because you are a front runner. What clean energy is concerned, you are a trailblazer. So we are working with you on projects that can strengthen the leadership you have anyway in this topic. In renewable energy, for example, we have the floating solar power plant in Vau de Dejes. For example, I hope I pronounced it correctly. It is the first of its kind in the region. We also have a 50 million euros program on energy efficiency that we also use to install charging facilities for electric cars. And we are investing in clean transport for better connectivity across the region here in Albania, but of course also with the European Union. And this includes Albania's railway connection to the European Union and plans for Tirana's first electric bus system. My third point, dear Eddie, is a very special project here in Tirana. And of course, I'm talking about the campus of the College of Europe. You came up with that brilliant idea 2 years ago, only 2 years ago, I must say. We had to make it happen. It was such a fantastic idea. And now, 2 years later, here we are. We will formally open the academic year in a few moments for the first cohort of students. I'm very much looking forward to meet these young people studying European law and integration here in Tirana. They are the leaders of tomorrow. So it means the future of Europe is being shaped here in Tirana with this college and the young people. My last point is another very important aspect of our cooperation and completely different. This summer, Albania, like several of our European member states, was hit very hard by wildfires that were raging through Albania. Natural disasters are occurring more and more frequently all over our continent. We all know this is the harsh reality of climate change. But we are fighting this reality of climate change with our best asset, and this is European solidarity.
we're extending to our Western Balkan partners the very same solidarity measures that we are using inside our union. So we activated our civil protection mechanism 4 times over the summer. We have mobilized firefighting planes from Greece, from Romania, from Italy, for example, because for us it's important that what it means to be a neighbor, a partner, and a future member of the European Union has to be felt and experienced today. So, dear Eddie, Albania is on track to join the European Union. I thank you very much for your hard work, your commitment, and your friendship. Thank you. Elia Zot ka televizion e klan. Pyetja e parë për presidenten. Ne këtu në Shqipëri, po besoj dhe në gjithë hapësirën e Ballkanit Perëndimor, e njohim kontributin tuaj personal për t'i dhënë një shtys procesit të antarësimit, edhe të integrimit. Dhe tani ne kemi hapur edhe kapitujt e parë të negocimit. Por me sa unë ju kam ndjekur, ju jeni ndër të paktat zyrtarët Bashkimit Evropian që nuk jepni një afat konkret për antarësimin, të paktën për Shqipërinë, por edhe për vendet e tjera. Edhe tani e tham që edhe në mandatin e dytë do të keni në fokusin tuaj zgjerimin. Kryeministri Rama, por kam dëgjuar edhe presidenti Charles Michel, që ka thënë që 2030 është një afat i mundshëm për antarësimin. Por ju, është një afat i mundshëm? Pyetja e parë, dhe nëse do të kishte një mundësi, besoj jeni njohur me zhvillimet më të fundit në Tiranë. 2 ditë më parë është arrestuar ish presidenti. Nëse do të kishte një koment, zoti kryeministër, e di që ju keni vendosur një standard dhe nuk flisni në gjuhë huaj për zhvillimet politike në vend, por nëse do të kishte mundësi në Shqip një koment për arrestimin e ish presidentit Ilir Meta dhe për debatin që ka ngjallur mënyra që u përdor nga policia për zbatimin e urdhrit të gjykatës. Faleminderit. So the second part of your question, as you know, I will not comment on ongoing judicial proceedings. We work with Albania on systematic reforms, but this is not linked to individual cases. The process is merits-based. That's very important for the member states, that you see the result of the work, and here is an excellent example, Albania really moving forward fast. If all things go right, we could be opening all clusters by the end of next year, which is very ambitious. There's a lot of hard work behind it, and therefore it is reasonable not to have a rigid date, but to deliver on what is necessary to access the European Union, and therefore to be convincing in this merits-based process. Ju e dini përgjigjen në këtë rast jo thjesht për faktin që unë asnjëherë nuk bëj komente të politikës brendshme në gjuhë të huaj apo në prani të miqve të huaj, por edhe për faktin se qysh se ne kemi nisur reformën drejtësi dhe ajo ka filluar të zbatohet, as unë dhe as forca politike që unë udhëheq nuk bën komente për çështje që i takojnë drejtësisë. Kur ndodh që çështjet të përmbyllen, mbase në ndonjë rast, ja vlen të bëhet edhe ndonjë koment, sidomos kur vjen në vend drejtësia lidhur me fenomene katastrofike për shoqërinë, siç është shpifja. Për rastin konkret, është tipikisht një rast që i takon vetëm drejtësisë.
Exola Sheu, Euronews Albania, kam nga një pyetje për secilin prej jush, fillimisht për ju zonja presidente, sa I takon vendimit për hapjen e negociatave. A ishte vendimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë më shumë një lëvizje politike, duke patur parasysh kontributin që Shqipëria ka dhënë me hapjen e kampit të emigrantëve në Gjadër dhe konkretisht cili do të jetë përfitimi që do të ketë qytetarët shqiptar në këtë proces, ndërsa sa I takon ju zoti kryeministër, si I përgjigjeni kritikave që reformat politike në Shqipëri shpeshherë kanë qenë dhe janë perceptuar si të ngadalta dhe të ndikuara nga lëvizjet dhe interesat e brendshme politike. Faleminderit. So the short answer to your question is a very clear no. We know all that the process for accessing the European Union or opening negotiations for accession is very clearly and detailed out. It is transparent. And as I said already in the first answer, it is merits-based. Next week, for example, we will have in the Commission the report on the state of play on enlargement, so a description of the progress of each and every candidate country. They will see that the results for Albania are excellent. So this is a process where all member states put a lot of scrutiny on to see really that it's merits-based and that things are moving forward with full transparency. That is how it works. Që them drejtën, unë kam dëgjuar shpesh që reformat tona janë të nxituara, por nuk kam dëgjuar ndonjë që të thotë janë ngadalta. Dhe nga ana tjetër, që reformat tona janë reforma të lidhura me interesa të politikës brendshme, mund ta thonë të interesuarit në politikën e brendshme, por lajmi I mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët jo sot, po prej kohësh, është që Shqipëria nuk është një ishull I shkëputur nga bota, dhe nuk është asnjë vend në këtë kontinent që ka bërë ndonjë zgjedhje që ja lejon të qëndrojë edhe me kurriz nga Europa. Shqipëria është një vend që gëdhihet në mëngjes dorë për dore me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ecën çdo ditë krah për krah me aleatët e vet strategjik dhe në fund të ditës dëgjon vlerësimet e tyre, merr rekomandimet e tyre dhe të nesmen zgjohet për të vazhduar të ecë, sepse Shqipëria, për faktin që shqiptarët unanimisht kanë vendosur përfundimisht që t'i përkas Bashkimit Evropian, nuk ka si rrugë tjetër. Dhe nëse të interesuarit në politikën e brendshme kanë opinione të caktuara, kjo është pjesë e të jetuarit në një vend të lirë. Por nëse opinionet të caktuara vënë në pikpyetje reformat dhe rezultatet e tyre, të cilat dhe për shkak të cilave ne ulëm në tryezë me Bashkimin Evropian, atëherë problemi nuk është as I imi, as I shqiptarëve, as I Bashkimit Evropian dhe I asnjë partneri tjetër. Kështu që Shqipëria patjetër që ka akoma shumë male për të kapërcyer derisa të arrijë në majën më të lartë, që është maja e antarësimit. Ne duam të arrijmë atë majë brenda kësaj dekade, që do thotë ne duam që brenda kësaj dekade të jemi gati. Siç ishim gati kur Komisioni Evropian dha rekomandimin për të filluar
negociatat dhe kur Këshilli Evropian tha jo. Por në këtë rast, nëse ne jemi gati brenda vitit 2030 që të jemi antar me drejtë plot Bashkimit Evropian, do të thotë që në Shqipëri dhe për shqiptarët më në fund do të ketë një shtet i cili funksionon si një shtet në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është më e rëndësishmja për mua dhe për ne të gjithë. Razila Myslimaj nga Report TV. Pyetja e parë shkon për presidenten e Komisionit Evropian, zonja Ursula von der Leyen. Ju në fakt e keni përgëzuar marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët, madje keni sugjeruar që të merret si model edhe për vende të tjera. Sot që Gjykata Europiane ka një vendim ku në fakt është bazuar edhe Gjykata e Romës që de facto pengon përdorimin apo funksionimin e kampeve që janë ngritur në Shqipëri në Shëngjin të Gjadër. Ju keni një qëndrim apo një koment për këtë dhe për faktin që një qëndrim shumë të ashpër ka mbajtur gjithashtu edhe kryeministra italiane, qeveria italiane sa i takon këtij vendimi. Dhe një pyetje për kryeministrin Rama. Sa i takon çështjes integrimit, një nga çështjet kryesore në fakt që shoqëron Shqipërinë gjithnjë është bashkëpunimi politik, bashkëpunimi i shëndetshëm politik mes mazhorancës dhe opozitës, por sot në fakt që presidenti i Komisionit Evropian është këtu, një pjesë e opozitës, disa deputet protestojnë në Parlamentin Evropian, në një institucion tjetër shumë të rëndësishëm të Bashkimit Evropian. A ndikon kjo në imazhin për Shqipërinë në këtë rrugtim drejt Bashkimit Evropian, kur vetëm një javë më parë në fakt u hapën zyrtarisht edhe negociatat për grup kapitullin e parë? So from the very beginning on, we have been very clear that we are monitoring the development related to this agreement very closely, but it is a bilateral agreement that we are speaking about. So we are not commenting this, but we are monitoring the development of this agreement. Faleminderit për pyetjen, është shumë e vërtetë, por duhet në dy për një tango, thot një fjalë. Kështu që nëse nuk ka një dyshe për një tango, atëherë ka vetëm një muzikë, që është muzika e Bashkimit Evropian. Dhe muzika e Bashkimit Evropian është e shkruar në mira partitura, me detyra konkrete, me afate konkrete, me monitorim shumë të imësishëm të këtyre detyrave, dhe patjetër edhe me rezultate konkrete. Kështu që do t'ishte shumë mirë, nuk diskutohet që edhe në aspektin që pyetet ju të ndodhte ashtu siç do t'ishte e dëshirueshme, por nga ana tjetër ne nuk mund të qëndrojmë në vend dhe ta vajtojmë këtë situatë, por duhet vazhdojmë përpara të bëjmë detyrat dhe siç arritëm ta ulim Shqipërinë në tryezën e negociatave, ta ulim përfundimisht Shqipërinë në tryezën e Këshillit Evropian si një vend antar me të gjitha drejtat dhe detyrat e veta si çdo vend antar. Dhe unë kam shumë besim që më herët sa vonë, kur ende ne do të jemi rrugës, edhe kjo që ju sot vëmendje, që Bashkimi Evropian krejt normalisht e pretendon nga çdo vend që kërkon të futet në shtëpinë e përbashkët, do të ndodhi. Do të ndodhi. Është fillimi i fundit të një historie shumë të gjatë dhe më herë sa vonë një histori e re do të fillojë edhe në këtë aspekt. Unë jam i bindur për këtë, por do të na duhet ende edhe ca durim. Okej, faleminderit. Thank you. That's